vivid dreams, yeah. In my life I dream a lot of things in my life. Në shtëpinë e Irfan Saliut. They dream with dreams. Atmosfera Kurban Bajramit në familjen e Hoxhit Irfan Salihut ishte me shumë gëzime dhe plot kujtime të bukura për kohët e vjetra. Ekipi i RTI-s trokiti në derën e Hoxhit Irfan Salihut, i cili na mikpriti me shumë ngrohtësi duke na treguar për fëmijërinë, rinin, jetën studentore e deri më sot. Shikues të RTI-s, jemi në shtëpinë e Hoxhit Irfan Saliut për të shijuar pak atmosferën e festës Kurban Bajramit. Hoxh, selam aleikum. Aleikum selam, rahmetullah dhe mirë se na erdhët. Qysh kalut? Mirë, alhamdulillah. Ju si e kalut? Mirë, për gjithësi, alhamdulillah. Hoxh, deshta me ditë pak a shumë më ndryshme e bën një lloj interviste, do thotë për bajramat e dikurshëm. Me qenë se atmosfera besoj ka qenë më ndryshe, edhe kënaqësia shpirtërore ka qenë më ndryshe në krahasim me ditët e sotshme që ne po i përjetojmë. Në kallëzo pak çysh e kujton bajramin dikur si fëmijë. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, s'pari ju uroj mirëseardhje. Mi se keni ardhur dhe na keni nderuar me vizitën e juaj këto ditë festive. Allahu nderoft. Të kujtosh bajramat e mëshme dhe të mundohesh me bën një krahasim me bajramet e sotit, se cila gjenerat gjithmonë do të kujtoje se do të thote se bajramet e më hershëm kanë qenë më të mirë, pas më tepër atmosferë festive, dhe mendoj se edhe une nuk bëj përjashtim për aty, në që po më merë mendja se bajramet e dikurshëm kanë qenë më të mirë edhe kanë qenë më atmosferë më festive. Unë jam rritë në një familje të Hoxhës, bajramit e ne ka pas knatësi një shije të veçantë, për arsye se shkonim me babën në gjami, nëna në ngriste heret në mëngjes, kishim të shiren vullnetin me shku në gjami me babën, majnë mendë si sot, nëna në i pregatiste dhe kapuqa që do qëkojmë në gjami, dhe prej momenteve më të bukura të përkujtimit të augut hershëm të mëngjesit, mendoj se kanë qenë ato ditë të fëmijërisë, ditëve të bajramit, që si fëmijë nuk ishte se ishim që shkonim shpesh në namaz të sabahut në gjami, po kur e vinte koha e namazit të bajramit, se do të shkonim me falë sabahun edhe bajramin, ishte ndjenë e veçantë dhe e paharrueshme që edhe sot e kësaj dite, shumë me ëndje e kujtoj atë periudhë të mëngjezit të parë të bajramit. Dërsa, qëfar ndote pas namazit të bajramit, tradita ka qenë të një në Prizren që namazit bajramit është falë edhe në kotë komunizmit në përgjaminja. Për shamull ma heret, baba të regon për gjeneratët e babalarve të tyne që jenë falë në namazja në vendet hapura, për shembull ana e opojës e ka pas namazgjahun e vet, por qyteti kot komunizmit, qyteti Prizren nuk e ka pas një traditë të tillë, edhe pse presionetit të Muhamedit alayhis salatu wassalam është që njerëzit me dalë me utubu në një vend të hapur edhe ku do të merrnin pjesë në faljen e namazit të bajramit dhe dëgjimin e hutbes së saj, të gjithë burra dhe gra, për me dalë dhe mënyrë sa më festive me bë atmosferën e kësaj dite, cila vërtet është fest për muslimanët. Por pasi që kryhej namazi i bajramit, e di që bëj takimi i gjematit me hoxhen, edhe jo merë të ku, do shta deri në gjysë more, kretë varoj prej madhësisë e gjamis, ajo ishte një ku kur kishte pak gjemat, nuk kishte shumë gjemat në namazet normale, për dita bajramit gjithmonë, pesë e mbajnë mendë, gjithmonë ka qenë për plot gjamia. Elhamdulillah, Zoti kur mos i lasht të zbrasta gjamiat tona për çdo namaz, sidomos për namazin e bajramit ka qenë e stërmbushur çdo gjami, kishe vështirë të gjeje vend në namaz të bajramit, namaz sabah gjeje vend.
Por pastare në namaz të Bajramit ishte vështirë që të gjeje event edhe në oborrin e xhamis, lemo në brendësi të objektit. Pas faljes e namazit të Bajramit, ka qenë dhe mbetet ende tradit, me bon Bajram me njerëzit e familjes si nëna, babaj e të tjerët. Por a ka argument fetar, shpjegon Hoxhir Fan Salihu. Ne kem pas atane që kam qenë me babën. Mirë po... Po tezi po, pas te ka qenë që me babën, me artë e nona, shqyqë që baba vike të nona, vishim edhe neve me babën të nona. E ka pas gjyshin, gjallë gjyshin nuk e kam mërri se e kalon babën tim të vogël. E pas të ne banim takimin me gjyshin, kem qenë me një kule, po me migjen, me vlaun e madh të babës. Pas të ne dilnim, banim takimin pasi që e banim Bajramin me nanën, babën, gjyshin, pas të dilnim edhe te migja të cilin e kemi pas nër kulem, pa e ka pas hyrjen e veç, banim Bajram edhe me ta. Pas taj kem pas dalje të akrabave të afert, kem pas disa hal të babës tim, ajo ka qenë pik e par e vizites nga në babës tim, që me shku bashkë me migjen, shkonim të halla e babës, e cila ka jetu diku 99 vite, alhamdulillah. Allah i pas më shëru, ka qenë me namaz, edhe pas taj ne shkonim të halla jonë, të motra e papës, edhe vazhdonim, natë kur neve nuk kem pas mjetet të udhëtimit, si kur sot, unë e majnë si fmi, kret vizitat i kem bon kom, me Renault 2 kem hec, edhe i kem bo vizitat, po ka qenë një fandjene veçant, një bukuri e mirë, se shumica njerëz dhe kanë qenë kom, edhe i vizitonin dhe taku oshim me njerëz në rrugë, se ndë, por aje që nuk e kam pëlqy dhe mendoj se edhe sot, deri diku vrej në herë këtë qështje, që lenin një moshku në shpi me i prit. Ndodhte që e shihnim familjen ku shkonim na, e nuk e linin një moshku me na prit në rrug të akurshim, bonim Bajram e shkonim, bonim Bajram, pas tani me gratë e tyne, ata vinin me gratë e këtyne, bonim Bajramin, e mendoj se kjo është një gabim, duhet të ketë një moshku në shpi, për fat keq, bile edhe kjo pas kohës e pandemis, po më duke që ishte që i dha goditjen vendimtarë që njerëzit edhe me i rallu ashtu sa ashtu vizitat e ralla që po i bëjmë të akraballëkut, edhe me i neglizhu edhe për Bajram vizitat. Mendoj se kjo nuk është gjë e mirë, po edhe një sent duhet ta potencoj që nuk ka qenë traditë e mirë dhe që është tani në prizë, nuk e di në anë të tjera si është. Vizita një masovike e gjematit pas gjamis me shku në për Varreza dhe me vizitu të dikoj, kjo nuk është për i traditës se Muhammedit Ali Sarsar, nuk ka për i sunetit. Jo, nuk ka për kundra zi. Argumenti fetar është për të shku me gjalt, që e përmende maheret. Ka qenë edhe maheret kjo tradit, po kjo me të vdekurit po vazhdon. Gratë, kër shken mi vizitu të vdekurit ven shami, kër shken të gjalt e eken shami, thusë ata kanë me pasë është e zbulume. E tradita e Bajramit është ditë gëzimi, ne du të ta dim njëre, Fitër Bajram gëzohëmi se e përfundum një muj të adhurimit, sigur që është adhurimi i agjerimit e fales namazit të ravive, ndërsa në Kurban Bajram është kulminacion i 10 ditëshit që Allahu i ka lavdru në Kur'an, ku ka thonë, wal fajr wal layalin ashar, pasha agun e hershëm të mëngjezit dhe pasha 10 ditët, shumica mufesirime komentatorëve të Kuranit kanë thënë se është pyetje për këto 10 ditë e Dhulhijhes. E dita e 10 është dita e Bajramit, kur njeriu në një farë mënyre, në mënyrë simbolike, bashkohet me ata të cilve Allahu ka mundësu që në kohën e haxhit me qenë Arafat, Muzdalife dhe ditën e Bajramit me qenë në Mine, që mënyrë dhe simbolike me e gurëzu shejtanin, për me i thonë shejtanit se duhet të bëjnë ndamin me ty, duhet të ndahën prej te në ditë kiametit, të shkën të zjarë i gjenemit, unë shpresoj në shalëm shiren Allahot, pëndaj edhe jënë këto 10 ditet më të mira të vitit që Allah Azze ve Gjellia ka lanë njerëzve, jënë ditë në cilat Allah Ta'ala i ka full Musës a.s. dhe diqën e partë të Dhulhijhes, kërë ka zbrit të vratin tek
ky pejgamber i zgjedhur i Allahut Teala, janë ditët në të cilët është majt Haxhi Lamtumir se Muhammedit Alayhis salam dhe është majt hutbeja e tij Lamtumir se ditën e 9, ditën e Arafatit që është natën e Kurban Bajramit. Dhe është zbrit ajete në cilin Allahu Teala thot Al-jau me këmel të lekum dine, ku mua të mem të alikum një ameti, sot juve u akom përsos dhën fejnë time dhe u akom plëtsu nimetet e mija, u raditën e komunit islam e dina dhe jemi knaqën që islami të jetë feje juaj. Pandaj, Muzës A.S. ju folën këto 10 dit, feja u vullës, pas 23 viteve të misionit pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në këto 10 ditë edhe kemi një lloj të gëzimit që bashkohemi me haxhit e presim kurbanin ata të cilët e kanë mundësinë edhe i gëzojmë edhe sofrat aty në të cilët nuk kanë mundësi. Prandaj kurbani është një traditë e cila ka pas traditë të mirë. Haxhi i parë dhe i paharruar është haxhi i vitit 1992. Ku së bashku me dy prendret, kryem haxhin. Për mua mbetet haxhi i paharruar, thot Irfan Salihu. Haxhi i parë ka pas për jetim të veçantë për mua, për arsye se kam bërë diku, nëse nuk gabaj, ka qenë mua në prill i 92-tës, një menaqë 92-tën. Kam qenë student dhe haxhin e parë, zoti më ka letësu dhe mundësu me e bërë me printemi, me babën dhe me nanën. Me të dytë kam bërë, haxhi i veçantë ka qenë për mua. Pas asaj Allahu ma ka lecua dhe shumë herë me qenë në haq, por haqi në të dytës, veç kur kom shku me grun, nashta, por me që thatë me mpyt, thamë me print ka qenë maj veçantë për mu, zotë jam mund sëftë të gjithëve në shalë. Duhet të bëjmë dhurata se cili për nesh që t'i gëzojmë fëmijët tanë, jo t'i presmi organizimet e ndryshme nga shoqata. Jo që kjo i bie ndesh me fenë, mirë po, duhet të vetë organizohemi në mënyrë individuale që t'i japim dhurata fëmijëve. Mendoj se pak ka qenë edhe pamundësit. Njerëzit nuk kanë qenë këto dhunti të shumta që Allah na i ka dhënë. Sot është më lehtë të vihet deri te teshat, sot është më lehtë të vihet deri te ëmbëlsinat, sot është më lehtë, por ajo ndjenja te ne ka qenë tradit, nuk e di te jua ka pas kësi tradite, te ne është dhënë edhe paraja për fëmijët. Jo, nëse këna posta. Kam taku një katolik në Prizren, edhe i kish pas nonën muslimane, i kish vdek në lindje të vllaut më të vogël, e më tha prej ndjenjave të paharrueshme që i kom me dajllart e mi, është festa e Bajramit, tha, se u gëzosha kur më vishin, tha, për Bajram, me festu, me ne, tha, më jepshin pare. E ka pas edhe tek ai një ndikim të veçantë le mot tek ne si fëmijë dhe mendoj se ka qenë traditë e mirë për të fut gëzim në zemrat e çdo muslimanit është prej sunetit, sidomos të fëmijëve. Unë për vete me pas mundësi kisha me thonë se të vazhdohet tradita e dhuratave, jo vetëm me shoqata të bëjnë këto dhuratat. Po vrej ka tentativa të mira, iniciativa të mira për shoqatave të ndryshme të cilat bëjnë pako të dhuratave edhe i dhurojnë, po me gjithat nuk jem kunder, po preferencën e kom që mënyrë individuale se si di prej neve, me i dhënë dhurat fëmive, mas pari me prejtë tu me fillu, pas të me fëmite tu, fëmit e vlezereve, motrave tua, makra balëkon, fëmija duhet të dije edhe të shijoje atë gëzim, qoftë në teshenëve të re, qoftë në aspektin material të ambërsinës që e dënë, dhe mendoj se prindi duhet të pyes fëmin se qëfar ai po don, jo ti qëfar po don. Shumë me mojnë mend një herë festa paskaleve, nëse zgaboj ku i kanë këtë vot në gjyrosme. I ke pas neve, ca komshi aty në kanë qenë sërb, dhe ofër neve kanë qenë, edhe vinin, binin festën e ty në vo. Një herë në prunë, edhe një, unë si fëmijë e mërësha, hajësha, babës i duke nuk i ka pëlqy kjo, që pekom marak vot me ngjyra, gjelbër, kuq, verd, e majnë mend para festës, si e ka dit, sigurisht e ka dit, tani unë nuk e di kur e festojnë ortodoksët atë fest, por baba e di që ka ble shumë vo, në ka zi, vot zime dhe në kanë shti një dit për para me hongër, sa të dënë.
Kur erdh festa aty, ne kur na prun me hongër, qfa si do që asë mikqyr, pas të nëse, kam hongër vot diri këtën në patën ardh, vot. Mendoj që fëmin duhet me ngi, me gjonat që aj i dënë, jo ti me gjonat të cilat i dënë, pra ndaj, mendoj se duhet t'ja i teshen që aj i dënë për Bajram me vesh, pa dhe më bërsinën e t'a zjedhin fëmin tonë, e jo neve m'ja imponu atyre. Dikur kishte çdo gjë shijen e mirë, tani sofrat e kemi plot, mirë po s'kan shije ushqimet, pijet dhe as atmosfera. E tëra kjo si shkak e gjunahave të shumta që po i bën njerëzimi. Mkatet gjunahat jene për faktorve të cilët na bëjnë që na shtohen ndjenjet e depresionit. Ndoshta edhe pritshmërit. Pritshmëritë të parëve kanë qenë më të ulta se pritshmëritë e gjeneratës tonë. Pritshmëritë e gjeneratëve të përparshme ka qenë për shembull nëse ka arritë me i siguru djathin, milin, drunt për dimën turshit, e ka qenë i knaqën se për i hinë sigur të dimnit. Ne për më duket se i kemi rritë kuotën e pritshmëris edhe nuk për jemi të knaqën ma që për e posedojmë. Zë ka kërë për lip një model pak matri pse për e shetë e dikush tjetër. Ka teshët e mire për i lak mund të i dyti. Ka telefonin për e shetë për gjithdo vit që për ndrojnë modelet edhe më duket që jemi shëndru më tepër në lakmitar sesa në njerëz të cilët i plotësojnë nevojat e tyre. Gjeneratat e para kanë qenë në këtë aspekt më të mirë se ne. Ata kanë qenë më falëndërues për atë që e kanë pas edhe më pak lakmues për atë që se kanë pas. Kanë qenë të kënaqur me atë çfarë e kanë poseduar. Etë ne po më duket janë disa faktorë. Në një pritshmëri di kemi shumë tetë të larta jashtë mundësive tona. Në dy mkatimi. Mkatimi, mkati, gjunahi, është prej faktorëve që fut depresion të njerëzit. Kjo pa njerëzit të ne, kur kanë probleme, gjithmonë lypin fajtorin të faktori tretë. Nëse i prishet kerri, mësyshi. Nëse i smuhet fëmija, haseti ose pasonia ti dëmtohet, jo smira e njerëzve ndaj ti, nëse kanë probleme bashkëshortore, si hiri, o gjithë si kena punë të mirë, kërkush nuk e fajson gjunahin. Gjunahi, asë mkati, është prej faktorëve vendimtar që ti me hup knatësin edhe me marë shije prej dhutive, nimeteve që ti jepë Allahi, azë vëgjel. Andë edhe shenë njerëzë që të thënë, nuk e kemi atë muhabetin e moqëm që e kemë pas shije e ushimit nuk është e njajt sende, Allah e të regon në Koran, kullë dhahër al fesatu filber rivol bahar, është përhap fesatin tokë edhe në ujë, kjo e prish është e vërtet, gjunahi, fesati, përhapja nga tresave, gjanove që i dhërinë Allah të ala, e prish lizetin e gjithës e ndë, dhe me të vërtet edhe shia nuk është, e bastonit, e pjeshkës, e qërshis, e ëmbërsinës, nuk është sigur që ka qenë më heret. Ndoshtë edhe lojrat që për i bëjnë me hormonet e mesende. Shumë ne këtu e kemi në Prizren një topli të një orë. Prizrenja e përdor, ti duhet me di topli në Prizrenit. Kam pyet disa ustalartë më që mi thash kur kam qenë i vogël prej largit e dnia erën e në hutit të toplis. Tash hyja aty nuk e një, thash problemi në hutit nuk është në hut që ka qenë përpara, me pas erë. Mili nuk është sikur mil, edhe me të vërtet që ashtu në unë kur kam qenë i vogël kur nona gatun të bukën shpe, kur pjek të bukë, në rrugë si fmi të lujtë, e një erën e bukës, tash që aty me qenë nuk e një se është u pjek buka. E mendoj se janë shumë faktor që ne ka bo që me hup në djenjen e lezetit, e knatsis, e një për faktore kërësot, mendoj se është edhe përhapja e gjunave dhe jo falenderimin atë që fare pasetem. Urimi i fesës së Bajramit është bërë zakon përmes rrjeteve sociale. Mirë po Hoxhi Irfani ka një shpjegim për shkak të kohës dhe rrethanave që jetojmë. Vizita është prej sunetit pejgamberit alayhis salam. Vizitu muslimanët me pa gjendjen faktike brenda për brenda është prej sunetit, jo vetëm për Bajram. Të kuptohemi, ndërsa mesazhet në pamundësi që të vizitohet dikush për shkak distancës se është larkë nuk kemi mundësi, po, është edhe ajo është një formë e mirë e komunikimit, biles pa ku hape videon edhe shiqoj antarët që po dënë me i uru për Bajram.
ndërsa kur është mundësi jam shku fizikisht me vizitu, nuk jemi idhëtar të asaj që më bë prej distance. Çdo herë afërsia e ka knatësinë e vet. Jeta studentore ka plot kujtime për Hoxh Irfanin. Ai tregon për atmosferën e bajramit në Jordan, ku edhe ka kryer studimet. Jordania tani ende e kanë bile po flas për para 20 e kusur viteve, kur kam qenë unë 30 viteve, kur kam qenë student. Para 30 viteve, ata ne kanë falë namazin në për namazjahe. Edhe ka qenë për mund një ndjenje mirë të dalësh me gjithë popullin, edhe të falë namazin e bajramit në atë vend, në manë farët në bërgjamia, por unë kam qenë jashtë Amanit, krye qytetit të Jordanit, ka qenë një vend pak më i vogël, e ata e kishin traditën e namazjahet, në të ku nuk e di sot si është, e ka qenë një ndjenje veçantë, aty i kam patë që dalin bura dhe gra, fëmi dhe pleq, lirohen shtëpit, shalasnin hajnat, dhe pas të në me thonë, mule se jënë dalë, kret namaz gja, mi po ka qenë ndjenje veçantë, për mu ka qenë një përvoj shumë e mirë, unë kam qenë në atë periud kohore, gjatë kohë studimeve një periud dhe i martum, edhe me grunë kem pas dalë në namazet e bajramit, pas të në koshit, edhe ata e kanë traditën e vizitave, si kur të ne, traditën e veshjes, traditën e dhuratës, ka shumë gjaj shpërime, traditën, po flasë për Jordanin, e asaj kohë, ka pas shumë gjaj shpërime, traditën tonë. Kjo është ajo nostalgjia që njëri i kujtën ato kujtime të bukura, edhe të fëmiris, edhe të rinis, edhe të jetës studentore që e ka pas, tash në mungojnë ato pak. Se në mos kua pas pandemis, po mduka që pak njerëzit jenë largu, do shta edhe pse edhe për në humbin edhe akrabat që i kem pas, kur kem qëtë dvegje që i kem vizitu, halat, akrabat, migjalarët, dajalarët, tash nuk i ke, ndo shta është edhe mungesa e asaj që njëri ndin një nostalgji, por të rritë mendoj se duhet të shpeshtojnë vizitën, se cili problem, po e merë serviset për me i servisu, me po ja që një herë në muj, a i vjen apo nuk i vjen diku, që nuk është tradit e mirë. Muslimoni e viziton vllahun e vetë edhe duhet që tjetë tradit e vizitës, e dhonjës e bukës. Muhammed a.s. fjalët për fjalëve të para që i ka thonë, kur ka bo hijret ka orë Medine, ka thonë e Johannes, efshës selam, wa at'imun ta'am, wa sallu bil lejli, wa nasu niyam, të të khullu l'gjennet e biselam. O ju njerëz, prapne selamin, ndani ushqim, jepni me ngranë dhe me pi, u sallu bil lejli, wa nasu niyam, faluni namaz të natës kur të tjerët janë në gjumë, të të khullu l'gjennet e biselam, futën në gjennet të shpëtu. Andaj, dhonja ushqimit ka qenë tradit e mire shqiptarve e popullit tonë, mbajnë mend në atë kohë, ne i themi së të jashtë këtu në Prizren, të omëlërisë që e përdorin vendet tjera, mbajnë mend, nuk kanë qenë personat të vogla kur i peshin për bajram, ka qenë më të mëdhaja, se më kalablak shkonim në vizita, e mbajnë mend edhe pse e dinim që ka gjendje një të mire, sende, ishte në gjendje ajo plaka shpiz, me shti lugën edhe me e prish një sahan i cili mjaftonte për 7-8 veta, nëse nuk e haje, e prishte, masene nuk ishte mundësi tjerve me uqit, por aqë kishte dëshirë që mysafiri me e ngra. Ne sot me zi presim, i shala si hajnë atane, masene në kuhumi utrasha, po marim kile. Kje paj që kishë pason, pse e trash, tha prej gjunave, tha e të trash. Tha pse tha prej gjunave, tha, po s'pohan gruja, gjuna me gjujt, haje vetë. S'pohan fëmija, gjuna me gjujt, haje vetë, tha e prej gjunave u trash. A jeni më në krejë në bëlsirav jo? Kam qenë shumë. Kam qenë, si. Tash, pleqnia për vëtë vetën, me po kam qenë shumë. Kam pas pak në doke trash e këmi prej babës, i cili të regon të që edhe i ka qenë shumë më rakni. Thot, në atë kosë kem pas shumë më vëllësus, po e heshim sheqerin me groshtë e heshim, edhe atë, si duke të kom të rashëgu prej bazë. Se në popull njët që hoxalart janë më rahlit të ambëlsirave? Janë,
Jan, në gjallart, jan, po qëta që shala spysi për gjithë sen që ka e në merak, krize, po ju kam vetë veç për omërsin, lam të lilla. Dhe po gjëndrum, falim dhe shumë që nga prite në shtepin tënde. Nderi është Joni, zotë ju nderoft që keni ardhë dhe në keni eshu gazmendin dhe shfizën rastin të urojmë edhe të gjithve që të kenë Allah ju apranoft në shala duat, adhurimet e tyne, haqjit tonë në shala Zotë jo ka pranu haqin e tyne, inshallah kthehen familjet e tyne shëndosh e mirë dhe i gjenë antartë e tyne shëndosh e mirë. E neve, Zotë në i dhash ditë më të këqia të jenë ditë të gëzimit, lëmëturisë kur ditët e bajramit. Me fatë ju qëfë të gjithve, leza dhe motrave tonë, ku do qëfëshin atane. Allah i shëroftë smutit tonë, i gëzoftë inshallah të gjithë leza dhe motra tonë.